gjithëve, sot është një ditë shumë speciale. Pse do thoni ju? Se së shpejti Luka do të lindjen. Jo. Sot të shkojmë për herë të parë tek takimi me ginekologe, sepse do bëjmë skanerin e parë fare të bebit. Atëherë, unë sapo jam ngritur, jam bërë gati dhe kam shumë emocione dhe shumë frikë. Jam tërë natën, domethënë kam fjetur jo shumë qetë, gjithkohës jam rrotulluar, kam parë shumë ëndra, sepse normal është gjëja e parë, shumë e re për mua, që nuk di domethënë si do reagoj, nuk kam fare emocione dhe deri tani unë dhe Stefani nuk kemi bërë asnjë lloj gjëje në këtë drejtim, sepse duam që të sigurohemi njëherë që çdo gjë është mirë dhe sot Stefani ka marrë turnin e dytë në punë, që të më shoqëroj mua. Kush ka më shumë emocione, unë apo ti? Unë jam okay. Është okay, madje, Stefani u ngrit, bëri mëngjesin për vete, mua nuk më pyeti fare. Zemër të bëj dhe diçka për ty? Jo. Shumë gabim. Lasajtë. Kraj. Do gjaj. Jo, nuk kam nevojë. Edhe do ha një mëngjes shumë të thjeshtë, sepse në mëngjes nuk është se kam shumë uri, do marr vetëm pak cornflakes me ndonjë frutë. Dhe nuk e di vetëm çfarë do ndodhi sot atje. Imagjino të kemi dy. Se më po sikur të kemi dy. Sikur të kemi dy. Dy beba. Dy bebe? Ok, do ta shohim. Nuk e di se sa do gjyroj, se jam shumë e sigurt që do kem shumë emocione, do harroj, po do përpiqem. Edhe dua që ta kem kujtim, sepse ndonjëherë futem në YouTube dhe tani për shembull që babi nuk është më, edhe shikoj video që kam bërë me babin, që në atë moment thjesht i bëja se ishin pjesë mbase e rutinës apo e kontentit dhe tani e shikoj me shumë mall. Kështu që e njëjta gjë do ndodhi tek këtu. Po bëj gati mëngjesin, edhe besoj jam gati, do lyej vetëm buzët pastaj dhe do nisemi në orën 10 e kemi takimin dhe ora është 9:10. Kam marrë mysli, kam marrë banane, moll, ara. Që edhe po të më kishte bërë Stefani, do më kishte vënë vetëm mysli me qumësht. Ndërkohë që unë dua çik më shumë përzierje. Ashtu. Nuk më pëlqen shumë që të notoj në qumësht, prandaj edhe gati. Çfarë mendon për outfitin e mamas së bebit? Mashallah, Zema, mashallah. Sa pik? 10 ka 10? 10. Ti je një mami to be Mami e ardhshme. Mami si? E ardhshme. E ardhshme? Në të ardhmen. Okay. Future. Shumë e bukur. Jam shumë nervoze. Këtu jemi rrugës për nga puna ime e vjetër. Këtë rrugë e kam bërë çdo ditë para një viti e 8 muaj sa i bie. Sikur kam pak nostalgji sot. Tregova pamjen, po sot nuk duket gjë, po kur është diell është fantastike me lumin.
Sapo mbaruam takimin, po presim të firmosim diçka. Nuk isha e aftë të regjistraja diçka se ishte shumë private, po do ju tregoj eksperiencën time kur të shkoj në shtëpi. Di vetëm që kam marrë këtë gjë. Baby! Ishte vetëm një kot fare. Kisha një 3 që t'i ikte truri Shtefanit. O zoti ma, nuk e mora dot pjesën ku Shtefanit ju mbushusin me lotë edhe po flisnim për Ekon edhe tha ishte shumë i vogël po arrita që t'i dalloj kokën në pjesën e madhe dhe pjesa e trupit që vjen kështu si krimbë. Edhe tha që do jetë fëmija jonë edhe pastaj ja futi me të qarqua dhe Stefani se kam parë kur deri tani sa vite që jemi pa 6 se kam parë kur të lëshoj një pik loti edhe ju mbushu syt pas e mbusha dhe unë edhe e fillovi duke lotuar e unë po ashtu e shumë emocionale dhe më thënë edhe a ditë që e morën vesh ishte emocionale, po e kuptoni sot e pam, në më thënë dhe ginekologja ta ja ku është, baby. E tani, para se ti ki Shtefani në punë, do filloj pra të qemë. Të shkojmë të ham diçka, sepse na kapi uria edhe mamin edhe papin. O zot, jo, sa bukur. Kam shumë djenja dhe frikë dhe qef dhe me si pres. Jam shumë emocionuar. Shkojmë ha në bukë se ndoshta mungesa e bukës më panzaj më emocionale. Të një njeri si unë është shumë e vështirë kur të ngelet 7 zënë dhe të ketë këto emocione kaq të forta, sepse unë vjen për qarë për hiç gjë, pale tani që do për mami. Vetëm qaj dua. Sa po ktheva në shtëpi, kisha dalë për një ecje, prandaj dhe kam kapuçin. Shkova takova dhe kolegin, Katrin. E ndavëm ato emocione dhe ajo sapo është bërë mami. Çuni po e bën 1 vjeç e gjysmë, po akoma e ka të freskët gjithë këtë eksperiencë. Edhe nuk e di, si t'ja shpjegoj emocionet e mia të momentit të parë kur u duk ajo gjëja që ishte si një bebi vogël në barkun tim. Edhe ishte pak e sikletshme në fakt, sepse Ekoja bëj vaginale dhe i tha Shtefanit të lutem ti mos shiko. Dhe mi premtovi nuk shikovi, shikonte vetëm në monitor. Nuk më lejoshe që ta xhiroja, shumë pak. Nxora pak telefonin sepse kishin kështu si gjë private, si pikat e tyre të privatësisë. Edhe ishte shumë e bukur, domethënë nuk e di me si kam mbajtur lotët atje. Edhe Shtefani po ashtu pam në sy në momentin që ajo tha, ja, këtu është bebi jot, juaj. Edhe pastaj tha, është vetëm 1. Është mjaftueshëm sa për fillimin apo jo? Dhe ne i tham po. Ishte vërtet një moment shumë i bukur, aq më tepër që Shtefani ishte me mua. Edhe tani u konfirmua. Jam shtatzan, shtatzania nuk është në vezore apo në këto gypat që nuk është mirë. Shtatzania është në mitër, pra është ngjitur. Zemra e bebi po ashtu lëvizte çik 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 çik. Sa e bukur. Domethënë derisa e kontrolloj pastaj edhe pjesën e komplet mitrës. Nëse kisha zbuluam që mitra ime ishte në formë zemre, që është shumë e rrallë në vajza, por nuk është se ka ndonjë ndikim në shtatzani. Luk. Të dali patjetër para kamerës kur bëj unë kështu ja.
vjetë. Edhe, kështu. Kjo ishte ekoja e parë, tani ekon tjetër e kemi pas 4 javësh. Unë kam përtikon në Shqipëri. Edhe nuk e di jam në më dyshje, sepse kam frikë. Nuk do të bëj ndonjë gjë të gabuar, se pastaj do më ngelesh e peng, do ta vendos në të ardhmen. Ekoja e parë ishte shumë e bukur, ishte emocion shumë i veçantë. Dhe mezi pres tjetrën, sepse kam një libër tani që më dha shoqja ime, do t'ja u tregoj. Ja për t'ja tregoj çfarë dhuratë e mora. Edhe tek libri thoshte që si do ndryshoj fëmia gjatë javëve të ndryshme, edhe në javës tjetër që unë kam ekon, është çaj bie? Është java 6, pas 4, bie java 10. Edhe jam shumë e sigurt që ai do ketë ndryshuar shumë fare. Po, ja kusht libri. Edhe kush dhe libri që tregon javët e shtatzanisë. Okej, këto. Ky është libri që mora dhuratë. Edhe tregon, e ngjita direkt foton e parë më duket. Edhe tregon gjithë pjesën e shtatzanisë, cila ishte fotoja e parë, në çfarë kohë e mora vesh, kur ka ardhur, unë jam ça dite, edhe vendos edhe fotot, kështu që do ta mbushim në një video tjetër. Edhe kjo këtu është Hello mama. Here come ish. Dhe ne jemi në javën e 6, ja ta shikojmë çfarë ka java e 6. So cute. Java e 6 thotë që zemra ime fillon të rrai dhe në fakt dhe ne e pam atje tek ekoja 100 deri në 120 raje për minutë. Është pothuajse dyfishi i zemrës time. Kështu që sa bukur. Tani është 2 deri në 4 milimetër i gjatë. Të me thënë, sa e bie? Gjysmë centimetri. Ishte takim shumë e bukur. Uroj që çdo vajzë që e dëshiron ta provoj. Edhe besoj do kemi video të tjera ku mbase do të xhiroj edhe zhvillimin e shtatzanisë. Ju dua. Ciao.